O, hajde bërëm bazashosh, drenica. Adam Musafer ore mur. Urdo bazashosh, jemi mirë se ordhëm bërëm. Hajde mirë se ju gjejmë. Mirë se në vjenë. A je si je? E bazashosh si je, mirë se në vjenë. Mirë, falemderit. Falemderit shumë për tje. Falemderit edhe për juve që na keni ftu. Falemderit. A jeni burra sili? Mirë se në erdhe. Baca shoq, mirë se në erdhe, ne mën gjithve. Mirë se ju gjeta. Në konakun e gjem zhitis. Po. Ju një njërë prej Drenice. Po. Dhe në nderoni edhe më tej këtë konak që sigurisht për mes kamerave, po mund shifët një numër i konsideru shumë, bile edhe s'puna zen, disa janë kam mas kamerav, edhe kështu që falemderoj që jeni përgjigjë ftesës gjemës, që bashkarisht këtu ta regulojmë këtë emision si është edhe ma mirë. Pa tjetër, e falemderojmë gjemë zhitin, edhe pare thash nuk është here parë kjo që na të bënë gjema, edhe kështu që është në këtë gjendje shpirti ti, çdo herë na të bënë edhe do të na të bëjë sa të rëgjamë. Faleminderit. Atëher, me qenë se jemi me program edhe e gjithere gërshetojmë në këtë emision nga tradita jonë, nga kultura jonë, nga arti jonë, një pjesë e ati arti e bani pjesë edhe ju. Me monologjet që i pregaditni, shumë ma herët keni qenë në emisionin tim, në konak atje në Shkup, dhe motis jemi po ndoshta, kanë kaluar vite, mirë po sigurisht se do të nënderoni me ndonjë monolog, çka do të nga... Shka keni pregatit për sonte? E kam një monolog që besoj që ai monolog do të ketë vend sot është Shqiptaria. Është monolog për mesazh për unitet kombëtar. E që besoj që kur një herë më parë nuk e kemi nevojnë për një unitet kombëtar. Edhe është Zoti të këfjellu mendjen dhe të bëhemi unik, ashtu si që në kohi dhe ashtu si që do në Shqiptarje. Para se të na thuash monologun, do të apisë pak profesorin. Profesor, për këtë, qëka e tha Baca Shoq për unitet kombëtar, valla vetëm ne artistat, këngëtarët, duhet bëjmë këtë thirrje, apo duhet shumë dikun më lartë të prek kjo mesazh që rregullisht ne nga zemra e thojmë, nga sinqeriteti e thojmë, që na duhet kjo unitet. Faleminderit Fadil, shfrytëzoj rastin dhe kam besoj plotësisht liri që nga oda e gjemës të përshëndes gjithë teleshikuesit tuaj, ju përgëzoj për emisionin dhe temat e qelluara që i keni. Unë mendoj se kjo është një pyetje me vend që vërtet duhet të ndërgjegjësohen gjithë mekanizmat e ekzekutive në nivel qeverie, që këtë çështje të avancojnë sa më tepër me personalitetin e vende meritore. Vërtet shqiptarët tradicionalisht dhe historikisht janë një popull shumë i përvojtur, por që shkallën e besimit e kanë shumë të madhe, sidomos në çështje në unitetit kombëtar, dhe pa me dyshi është çështje kohës, se këtë target jam shumë i sigur që do në çështje kohë, por do realizohet. Në këtë kontest, unë mendoj se dhe njëkosisht kam këtë apel për këtë vit, me qënë se jim në fillim të vitit 2017, që gjithë komplet si ekipe, sepse për virtytet individualet të shqiptarve, absolutisht jo që unë nuk dyshoj, por në kjo është të tregua edhe në botë, por për punë kolektive, disi kemi ngellë pak sa mbrapa, edhe mesajë e emrë që për vitin 2017 të ndërgjeqësohemi sa ma tepër dhe të bëmi shumë ma ndërgjeqëm për vendin, që në nivel të mekanizmave ekzekutiv të shkallë të unitetit të kemë sa ma të parafërt. Falënderit shumë falënderit, profesor. Atërë të ndëgjojmë e kureshtje monologun që këne pregatit, batë. Duhet qonë në kam, dush. Si të dush? Pa, nuk thu t'ull. Vëzër të dashur. Me fatu qoftë liria shumë pritur. Lajmin për këti pari masollia Demjashari. Hamza. Shaban Plaku. Daj Osmani.
Gjegëve e Miladrovci, Bekim Berisha, Muj Krasnici, Ilaz Kodra, Zahir Pajaziti, Luan Haradinaj, Komandant Mjekra, e shumë të rime të rimbresha që jetën e falen për këtë liri që ju sot po e gëzoni. Kur i përqafova të gjithë më radhë, Ademi më tha, o Shaban Polusha, o komandant i plak, ne e realizuam atë që ju e filluat. Andaj bëhu gati dhe shkohu raja vlazive motrave lirinë e shumë pritur. Unala me veti e tha shkojti bajzan, Ahmed Delis, Ahmed Plakut, se është me i vjetri jetë hatri mësë me i quzan. Kur i kalzova Ahmetit, i rodhen lotet e gzimit, e më tha, e u tha ko ka bom një që ko ka qliru vlazit e motrat pe shkau, se ka njekë si gjarmi nërguri. E kur i thash me arë, jo, tha bre Baslok, jom lo dhe jom plak, po shko boni zonë azem bejtës, është ma i ri e ma i paprituashen. Kur i kalzova azemit, e roku mazeren e qiti 5 her për pjet. E kur i thash me ardh, jo, tha, jo se s'ko ka t'lirua krejt Mitrovica, Qameria, Ilirida, Kosova Lindore, e që besa, tha, me bo më shkua dhe herë me i pash kjejt e grekt, nuk mu i kthaj në pedhajz luftën në petë. Hajtë ha shkoj të bajzan, ta herë mehe se ka bo gajret burri për këtë drënjice, për këtë Kosovë. Kur i kalzova ta hirit, i shkoj buza në gaz e më tha. E paska që u e besën e Zotit në venë Shabanjashari me të bitë. Sepse a ditë kur i emra në luftë me shkaun, edhën dhe u betuan të varrim se do të afërmojnë ushtrinë qëllin të arët Kosovës dhe nuk do t'ja nalin pushkën shkjallët gjerë në qirimin e krejt trojeve shqiptare. E kur i thash me arë, jo tha, jo që s'jem gëzue, po kam qef me të nërue. Andaj vlazër, me fatu qoftë liria shumë pritur. Qmojnë i liri, kujtojnë se gjaku është derët për te. E bashkojuni rreth flamurit. E rujuni mos u përqani, se po përqat, se rish do të keni shkau në votër. E do t'ju tërpënoj me nanë, me grue e me motër. Ju falënderit. Falënderit shumë, Baca Rif, për këtë monolog, për këto fjalë, këto figura që i përmende, që gjithëherë kuptohet, është një fjalë e urtë, thotë, ai që vdes për lirinë u ka vdek, por ka lindë. Kështu që ne me këto vargje që ju tash i thatë, pak na dhatë një rikujtim, se ndoshta ka kaluar shumë vite prej luftës lavdishme që u çliruam nga okupatori, por ja edhe këtu kemi edhe komandantin. Pas atij rasti, vetëm deshta një pyetje, komandant, të them, me qenë se u tha një slogan shumë i madh, Bac u kry. A u kry? Realisht, shiku pozitën e shqiptarve, nuk u kry, shkaku i mbetjes territoreve që janë ende në pozitë vështirë, edhe ne me gjithat kemi obligim që të punojmë ato tje, të përpiqemi që si një kombi bashkum të shkojmë në Evropë, se vetëm kështu e plotësojmë vlerën evropiane. Kombet e forta e bëjnë Evropën. Nuk e bëjnë coptuara, nuk e bëjnë ndara, nuk e bëjnë me interesa që të tjerët bëjnë shtypje mbi këta popoj, po për kundrazi vlera më e madhe është kur një komb bashkohet edhe vjen si vlerë. Po besoj që shqiptarët në këtë vijë e kuptojnë edhe fjallën që përmendët, Bac u kry,
për viset shqiptare do tjetë atër kur bëhet bashkimi kombëtar. Ashtë, faleminderit shumë. Atër të vazhdojmë pak bisedën me qenë se puna thonë neve se jeni një arë prej Shkupi, një arë prej ma largë, por ja kemi edhe prej ma largë, do më thonë nga kryeqendra tjetër, të them, kryeqendra ma e madhe shqiptarve, Tirana, edhe këtu i kemi Ismail Topin, për ndryshe, ashtu që shmo informoj Gjema, se jeni, keni qeni, kontribus, keni do një kontribut të madhë gjatë luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës, por një kokësisht edhe njëherë që ka me ndoni një përshtypje, një mendim tuaj për këtë organizim Gjema që i ka bo, në kam ledhë nga ma shumë qytetin, nga ma shumë vende, ndoshta në Tiranë ka ma shumë konaqë që kështu që organizon, ndoshta ka ma pak, në informoni pak a shumë për gjithë këto. Ju falenderoj i herë, falenderoj i herë Gjemën që më dha mundësin që unë të vinë këtë konak, falenderoj shumë televizionin tuj, televizionin Sheja, që më dha mundësin që për me shprehë dhe unë ato mendimet e mija, ashtu si lidi, dhe ato gjona ashtu si që kanë nëtë. Unë jam i shqiptar për Shqipinje, jam nga peza e tjaunës, edhe në kohën e luftës Kosovës, kur Kosovarët erdhën në Shqipëri, ne u mundum të presim ajtë mundësi sa kishim, se ishim shumë fukarej. Edhe dikujt i ka ardhë mirë, dikujt nuk i ka ardhë, nuk e dim se si, po kur unë shofë sonde që më duen kaj shumë, them që edhe ne pas këtë bëhë diçka, nuk e di se si. Unë ja di për falemneri të vlezënë që unë sot një park në rësie, duket vetja sigur jam shpiteme, duket vetja sigur këto vlezën e këto shoku një njofë për shumë kosh. Pa mërësisht se pak fityra, sonde i shofë, shumë një zërë një njofë, se i kam miqë. Komandant Hoxhën e njofë herët, a i ka qenë vlau im të më Kosovë dhe a i më ka dhonë gjithë këtë mundësi që unë të flasë e të vikë në këto orë që jam të sonde. A i Gjema e kujtoj për notë, me fëmijët e mi, me familjen deme, me një pojtë e mi, po mos flasë për notë, sa i kam njofë dhe mrapa, mu më plasë zemrë, dhe ta shofë. Thëm, të falë a Gjemë, natë në mirë Gjemë, po kësoj burrash, lindin rralë. Pas Shqipnia shumë si këto të rima, pas Shqipnia që këto djemë tonë që po rritën, të morin i shemëll nga i burë që edhe pse është i dëmtum në luftë, në jetë, ai prap na jep një zemër të madhe, nuk e di ku e gjen forcën. A Gjergjel Lezalia është, nuk e di çfarë të them. Me 7 plak në trup thaj, ka luftuar me balozën e zi. Edhe sot na jep muhabet, qesh me ne të lumtë të xhep. Ke dhon kënaqësim, ke dhon nuk e di çfarë të them, nuk e di çfarë të them aty me fshatarët mi 5. Nuk e di, kam syt me lot. Faleminderit shumë vëllezër. Faleminderit. Atëherë unë do të kisha propozu që tash të ndëgjojmë një këngë nga Rapsodi Dzeni, për ndryshe bashkë me ekipin e ti, ose Shkrecen Morina Dzeni, me ekipin e ti që janë bashkë të tretë Shpëtim Gashi, për ndryshe djali i dëshmorit Beqir Gashi, dhe tjetëri është nga Londra ka arë, nga respektu bashkë me Dzenin, Qëndrim Vitia, i cili bashkarisht do të këndojnë tash një këngë, e sigurisht për fund të emisionit do ta ndëgjojmë edhe një këngë për tyre. Baronisti komet pashtri kur të brigades, këtë ratë të brigades.
Tirana ku fitë Shqipëri. Në loke vetë barë, vetë me keni mësume, po bana rezartin, gjak me më ta shekume, shok mana maletin, me pagu lirin, pesh mos me unal pushka, pak njës në shamerin. Pacha jetë më radika e valsis, mirë njës me gjakta, shekujt historis. Jam ta herë sinoni, e shtu me mësoj Tirana, kjo to shumë ka treto, krajni dhe sultona, gjersa zotil thon, du me pa shqiptar, do të prini dhe ali për bashkimin komtar. Falenderojmë. Falenderojmë Zeni, ne vazhdojmë me qenë se jemi blokun e fundit, them, blokun e fundit të emisionit, por para se të përcjellim ndonjë mesazh, ndonjë porosi për gjithë shikuesit, kisha edhe një pyetje. Komandant na tregon pak një dy raste, cili ka qenë gjatë luftës, të them, më i gëzueshmi për juve dhe cili ka qenë më i rani për juve. Po e filloj pe matronit. Ashtë. Atëherë kur mjen vra se cili ushtar veç e veç, qoftë në betejtë drejt për drejt, qoftë në rëthana, kur edhe është dashtë ditë tëra, t'i kërkojmë kufomat e tyre. Rënja gjdo luftari ka godit, edhe të bashkë luftarë, po sidomos të komandanti se është një jetë e cila t'u ka ofru t'a komandosh e t'a merë dikush. Edhe një fishek ma pak. Ndërsa ajo më e gëzueshmja mund t'a lidhi me një rast kur kemi qenë të rrethuar nga të katër anët. I thonë një vend atje në Marec, proni zi, e që në fakt pritnim çdo moment sulmet prej lart, ne ishim poshtë. Edhe ishte pas dite, unë ju them ushtarve që kenë kujdes të mos bëjnë zhurm, sepse ata veç edhe ashtu e din për afërsisht objektivin se ku jemi, dhe ndërkohë i grumbulloj me një vend edhe ju jap një premtim. Se pash që e shihnin se cili jetën në rrezikun më të madh. Tham, ushtari i parë që martohet nga ju, dasmën ka me ja bën kristal në qytetin e Gjilanit. Po ju premtoj, ata ishin gjithë matri gati, edhe janë isën me qesh, ju erdhë pak vullnet, se ata ju dukë si kur kjo pun u kry, dhe më thonë, ata do të shpëtojnë edhe do të vazhdojt lufta. Edhe ashtu ndodhi, i ndaj ta njësite ma të vogla, depërtuam deri nga mbrëmja, arritëm që dalim në Kodër, sepse në Kodër ishin forcat serbe, dhe në mbrëmje ka qenë interesant se forcat serbe kur nuk kanë guxuar natën të rinë të shka për derdhura, po grumbulloheshin me një vend. U dislokojshin me një vend, sepse ishte tereni huj dhe nuk e dinin se qka mund t'i gjej, prandaj ata u izoloshin me një vend. Edhe kështu që tërheqe atyre bëri që krejt ushtarë shpëtojnë asë njët për zbi mbrit. Edhe ndodhe qlirimi i Kosovës, erdhëm në Gjilan,
një ushtar vjen, thot komandant, kam një bisedë me ty. Opa, Kristali. Çka është pyetje? Thot vali martohet, thot e ke dhënë një premtim. I thash sa premtimit i kam dhënë në luftë. Me nisë me realizu. Jo, jo, tha, e mbaj në mend. Se kemi qenë rrezik, e dim shumë mirë. Edhe thot duhet t'ja bësh dasmë se e ke dhënë fjalën, thash po, edhe vërtet gjithë ushtarët ja kanë ftu bashkëluftarët e tij, familjet. Pastaj këfori amerikan ka qenë prezent aty se i kishim miq në bashkëpunim shumë të mirë, edhe u bë një dasmë shumë e madhe, po u gëzova se ishte një nga luftarët më të mirë, edhe plus që kishin shpëtuar gjithë. Faleminderit shumë për ja, deri momentin e martesës erdhëm, kështu që deri momentet kur duhet kur orzohen kuptohet gjithë ata të cilët i ke dhonë premtimin, po i ke dhonë vetëm për një çift sigurisht, apo jo? I pari që do të martohet. Edhe një me qenë se ju i keni fjalën, jemi ka fundi emisionit kryesisht para se që ti ndjekim një dy pika, një kon nga Nxeni dhe grupi dhe sigurisht do të kemi edhe disa valle nga disa valltar të them veteran të vallëzimit të tonës Karadakut, një porosi për gjithë shikuesit tonë që na ndjekin. Edhe njëherë më duhet të falenderoj Gjemën vërtet për vullnetin që ka për jetë, për vazhdim të rrugës e që na ka mbledh gjithë dhe neve këtu, që është mrekulli nga ana e tij. Njëkohësisht i falenderoj që edhe profesori Meri, edhe Zymer Rahmani, bashkëdhëtari ynë, kur ju thash se ku po shkojmë me vullnet, e pranuam ftesën edhe erdhëm. Jemi shumë falenderues. Njëkohësisht një porosi e imi është që me këtë vit të ri të vazhdoj rruga e mbarë për shqiptarët, që kur të mos hezitojnë në rrugën e lirisë e të bashkimit, sepse është amanet i brezave, detyrim ose detyre sotme, po sidomos interesim që fëmijët tanë të rriten më mirë se sa që kemi jetuar ne. Faleminderit. Faleminderit. Vazhdojmë edhe profesorin një porosi. Po, faleminderit Fadel, atëherë mund do ta kesh përdori pak profesionin. Në bujqësi është një proverb latin, thot gjithmonë rënjet janë të ilta, por frutet janë të ambla. Andaj, po nisë në pej rastit konkret, falenderoj shumë Gjemën për konakun që ne organizoj sonte. Dhash zoti që dy djemë të Gjemës se janë si rezja dritës dhe dy vajzat e ti, sigurisht se do t'jenë frutët për kryrat Gjemës dhe do të presperojnë shumë. Në cilësinë e profesorit universitetit, unë kam këtë mesaj për gjithë shqiptarët, për të gjithë studentët rezultate sa më të larta, për gjithë punësuarit punë dhe kreativitet, për gjithë pa punësuarit shpresë për një punësim dhe perspektivë të afër me sa më të shpejt, dhe për gjithë ne t'i shërbejmë sa më shumë vendit, para se të kërkojmë shërbimin gaj. Do më thonë, fillimisht ne t'i shërbejmë vendit, e pastaj të kërkojmë edhe përgjegjësinë nga mekanizmat ekzekutive. Ju falenderoj shumë. Faleminderit, profesor, shumë. Vazhdojmë. Ja, edhe me izjajnë, izjarët qakë, dhe më tonë, një fjallë përshëndetëse, sigurisht. I përshëndesë të gjithë shikust, të gjithë vlezrit, gjithë diasporën, mës në olje të e përkra poplin shqiptar, sa ma shkun të bashkuar, kështu të dabojmë Shqipërinë e madhe. Faleminderit. Faleminderit. Zotë Ismail, për fund. Sa duhet me thonë, përshëndetë? Çka dush? Më të e përpothejmë për shnetje. Falenderoj të gjithë vëllezërit e mi, ku do që janë, në diasporë, në Shqipëri, në Kosovë, Maqedoni, i falenderoj të gjithë nga zemra. Jemi të bashkuar. Kjo është fjala një me fundi. Falenderoj shumë. Atëherë të dashur miq, nga dalë nga dalë ne dhe i ju ofrum fundit e misionit tonë, por për fund, kuptohet atë që ka premtuar se tash do të na këndon një këngë Nxeni bashkë me grupin dhe presim që valltarët, sidomos atë që ka e thash pak më herët, veteran i vallëzimit të Karadakut, a vallët e Karadakut janë të njohura në gjithë trojet shqiptare, është 70 vjeçari Xhemal Rahimi, i cili do t'i prim vallës këtu, e ne do të ndoshta, po pse edhe unë, jo, do të mësojmë diçka nga Baca Xhemal. Bashkë me grupin e lodrazgjive, burimi që vinë nga Gjilani,
falenderoj shumë, kështu që me këtë pikë, me këto ovale, do të aprofundojmë misionin e sonshëm. Edhe njëherë, unë falenderoj gjithë musafirët sonte që ishin, dhe që ishin bashkë bisedues të misionit Konakut, shpresojmë se do t'i shohim edhe në Konakun tonë në Shkup, do të vinë atje, e zhvillojmë ndonjë bisedë edhe më zgjeruar rreth aktiviteteve të luftës së lavdishme që ngadhnjohu me fitoret dhe dobimin e gjithë okupatorit që kemi pasur, kuptohet, me dekada. Atëherë të dashur miq, unë ju ftoj që të... Si? O, pa sa ma vesë tanë që kanë me lujtën, për shëta, unë tha... O, së në ripa lujtë se kupi! Atëre pranoj vërejtjen prej mas kamerave, se përmenda bashkën Gjemal Rahimi që do në valzon, por unë e harova njeri që pak janë dëgjumë të zonin që tha, o, së në ripa lujtë, për në ryshe, baca muhabi, Ferizi, cili do të vazhdon bashkë me Basën Xhemal, por këtu është edhe Zjadini. Bashkë me grupin Burimin nga Xhilani, që do ta përfundojnë këtë emision edhe një herë. Shikues të nderuar, ju ftoj që të ndiqni emisionin e Konakut çdo herë, sepse ja, këto janë momentet të cilat neve na përcjellin traditën tonë, folklorin tonë, trimërinë tonë mbi gjitha. Mirupafshim, mirëmbesje dhe një herë shihemi javën e ardhshme.
Mrapa me vien historia.